Programi informativ i Radio Kosovës. Lajmet 13:30. Arrestohet një nga organizatorët e sulmeve ndaj KFOR-it, tre policë të lënduar në aksion. Kurti pas takimit me Quintin shpreh përkushtimin për deeskalim dhe normalizim në veri. Liderët e vendeve afrikane kërkojnë bisedime të palëve ndër luftuese në Sudan. Moti sot i vranët dhe me shi, temperatura më e lartë 22 gradë Celsius. Të ndëruar dëgjues, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin e lajmeve të orës 13:30 në programin e dytë të Radio Kosovës. Unë jam Majdinda Doda, operator në transmetim Fitim Rama, ndërsa redaktore edicionit Rëzarta Sekaj. Ministri punëve të brendshme Xhelal Sveçla ka njoftuar se në veri të vendit është arrestuar një nga organizatorët e sulmeve ndaj pjesëtarëve të KFOR-it, Milun Milenković Lune, për cilin ka thënë se është një nga udhëhecësit e formacionit kriminal Mbrojtja Civile. Ai shkroi në Facebook se Milenković ka terrorizuar ndër vite qytetarë dhe ka sulmuar pjesëtar të policisë së Kosovës dhe institucione. Siç tha Sveçla, ai ka qenë edhe organizatori kryesor i sulmeve ndaj forcave të KFOR-it dhe policisë në Zveçan. Ndërkohë në veri SRBC-sh janë duke protestuar, aty është gazetaria e RTK-s Edina Avdiu, të cilën e kemi në linjë të drejtë për drejtë. Edim, si është sot gjendja në veri? Po, përshëndetje për juve dhe për gjithë dëgjuesit e Radio Kosovë. Si që fatë dhe jo, pas arrestimit të njërit prej organizatorëve të sulmeve ndaj KFOR-it dhe policisë së Kosovës në Zveçan, këtu në veri të vendit është gjeshuar dhe alarmi që njëtë ndryshë si uzbuna, dhe qytetarë sërb janë mbledhë këtu në veri të Mitrovicës. Ajo që farë po mund të shohim aktualisht është se këtu ka forca të shtuara të njësisë speciale të policisë Kosovës, saktësisht këtu në lagjen e Boshnjakëve. Dhe në këtu momente mediat janë udhëruar nga policia që qëndronë që të mos afrohen tek qytetarët sërb që janë mbledhur pak metra më largë. Ndërkaq deri tani situata mund të themi se është e qetë, ndërkaq ne do të qëndrojmë këtu dhe do të përcjellim këta zhvillimet nga këtu nga Mitrovica e Veriut. Po ashtu, vjen të thotë se në tri komuna të tjera veriore, në Leposavet, Zubin Potok dhe në Zveçan, situata sot që nga orët e 8 mëngjesit kur ekipi RTK-s ka qëndruar atje, ka qenë e qetë, edhe pse edhe sot atje janë mbledhur protestues pranë objekteve komunale, ata kanë protestuar të qetë, ndërkaq situata mund të themi se kanë shkuar para pak minutash këtu në Mitrovicë Veriut dhe ne do të vapërcjellim sigurisht gjitha zhvillimet nga këtu. Faleminderit Edina për gjitha këto informacione. Vazhdojmë tutje për shtensionimin e situatës në veri. Kryeministri Albin Kurti ka diskutuar sot me ambasadorët e vendeve të Quintit. Pas takimit, ambasadorët e Quintit nuk kanë folur për media, ndërsa kryeministri Kurti ka mbajtur një konferencë ku ka prezantuar propozim për shtensionimin e situatës në veri. Kemi raportin e kolegës tonë Meireme Tahirukaj. Pas takimit me përfaqësuesit e Quintit, kryeministri Albin Kurti në konferencë me gazetar foli rreth takimeve të tij me ambasadorët e Quintit dhe biseda telefonike me Borrell dhe Lajçak. Kurti tha se qeveria është e interesuar për depërshkallëzimin e situatës në veri dhe për normalizim të marrëdhënieve mes dy vendeve. Ai foli edhe për 5 pikët e propozuara për stabilizimin e situatës në veri. Është sundimi i ligjit në 4 komunat në veri të Republikës Kosovës të sigurohet krijohet me njëherë duke përfshirë ndër të tjera identifikimin, ndjekjen penale dhe gjykimin e drejt gjithantarëve të grupeve kriminale që kanë sulmuar policinë e Kosovës, pjesëtarët e NATO-s dhe gazetarët. Pika e dytë, grupet e dhunshme tërhiqen me njëherë nga territori i Kosovës dhe ndalohet çdo akt kriminal kundër institucioneve të Kosovës. 3. Policia e Kosovës dhe KFOR-i apo Euleksi do të kryejnë vlerësimet përbashkëta të sigurisë çdo 15 ditë për të garantuar një ambient të sigurt dhe parazitje për gjithë dhe për të mbështetur masat e sundimit të ligjit. 4. Qeveria e Republikës Kosovës do të koordinohet me gjithë aktorët dhe do të shpallë zgjedhje të parakoshme në 4 komunat në veri. Zgjedhjet e reja duhet të organizohen në një atmosferë zgjedhore të lirë, demokratike dhe të papenguar liberale. Dhe 5, Kosova dhe Serbia rikthehen me njëherë në dialogun e ndërmjetësuar nga Brukseli, Bashkimi Evropian siguron një plan renditje të drejtë dhe të balansuar për zbatimin e marrëveshjes bazike.
Shefi ekzekutivit ka thënë se kjo konferencë është në bazë të obligimit që ka si kryeministër dhe pret përgjigje nga Brukseli për këtë çështje, me që nuk ka marrë ende. Kurti tha se qeveria e Kosovës është e gatshme për takimet e nivelit të lartë. Kreu i qeverisë ka komentuar edhe propozimin e Edi Ramës për draft statusin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, duke thënë se kryeministri Rama duhet t'ia propozoj Vučićit draft statusin për shqiptarët në Luginë të Preshevës si obligim të mbrojë shqiptarët kudo që janë. Kryeministri Edi Rama këtë draft statut për pakisat kombëtare t'ia prezantoi presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić më së largu në takimin e radhës të Ballkanit të hapur për shqiptarët në Preshevë, Medvegjë dhe Bujanos. Neni 8.1 e Kushtetutës Republikës së Shqipërisë thotë që Republika e Shqipërisë mbron të drejtat kombëtare të popullit shqiptar që jeton jashtë kufijve të saj. Kryeministri Albin Kurti gjatë konferencës foli edhe për mbledhjen e përbashkët të qeverisë së Kosovës dhe Shqipërisë, e cila është paraprakt të mbahet në Gjakov. Në këtë mbledhje, sipas të parit të qeverisë, do të shtohen edhe 13 marrëveshje duke përfshirë edhe deklaratën e përbashkët. Kosova ka avancuar në fushën e sundimit të ligjit dhe luftimit e korrupsionit, por se duhet ende punë, kështu u tha në takimin e përbashkët të grupit punuas ndërmjet përfaqësuesve të institucioneve të Republikës së Kosovës dhe përfaqësuesve nga Këshilli i Evropës. Ardiana Hajzeri. Zëvendës Ministri Punve të Jashme dhe Diasporës Kreshnik Ahmeti tha se në indeksin e Transparency International Kosova është përmirësuar për 20 vende në 2 vitet e fundit. Ai shtoi se kalimi i fazës së parë të antarësimit në Këshillin e Evropës është një moment i rëndësishëm për Kosovën. Në indeksin e Transparency International Kosova ka përmirësuar pozitën e saj për 20 vende në 2 vitet e fundit në fushën e luftimit të korrupsionit. Kosova është ngritur për 23 vende në 2 vitet e fundit në indeksin e lirisë së mediave të reporterëve pa kufi. Në raport me Freedom House, Kosova rënditët e para në Balkan, e dyta në Evropë dhe e treta në botë, përsa i përket përmirësimit vjetor në fushën e të drejtave politike. Drejtori për koordinim të programeve të Këshillit të Evropës, Klaus Nukeriç, tha se e ka ndihmuar Kosovën në luftën kundër korrupsionit dhe pastrimit të parave, por qeshtoi se duhet të ndëpunë në sundimin e ligjit, me që rast përmendi konventën e Stambolit. Si që dini, Këshilli i Evropës aktivitetet me Kosovën i bazon në parimin e kapaciteteve profesionale, duke mbajtur qasje neutrale. Ne kemi kryer projektin e të kaluarem, projektit të bashkëpunimi duke përfshirë luftën kundër korrupsionit, sa i përket metodologjisë dhe pastrimit e parave. Me 41 pikë, Kosova ka bërë përparim në luftën kundër korrupsionit, por vazhdon të mos e ketë nën kontrol. Këtë dukuri ka vlerësuar raportin Transparency International për vitin 2022, i cili është publikuar në janar të këtij viti. Ministri Shëndetësisë Arben Vitia para Komisionit për Shëndetësi dhe Mirëqenje Sociale ka diskutuar për kornizën ligjore të shëndetësisë, për trajtimin shëndetësor i zhvendit, si dhe listën esenciale të barnave. Merrem me Tahir Rukaj. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia gjatë raportimit në Komisionin për Shëndetësi dhe Mirëqenje Sociale ka folur për zbatimin e planit strategjik të kësaj ministrie, hartimin e finalizimit të disa ligjeve dhe projekt ligje të miratuara. Vitia tha se fokusi i tyre vazhdon të jetë reflektimi për të krijuar shërbime sa më të mira shëndetësore. Krahas reformës së synuar, qëllimeve strategjike shëndetësore qeveritare dhe në bazë të gjeturave është përcaktimi i vizionit të strategjisë që ka për qëllim forcimin e sistemit shëndetësor, përmirësimin e kujdesit shëndetësor dhe promovimin e sjelljeve të shëndetshme. Listës e pritjes për shërbime shëndetësore, sipas tij, i është nevojitur kohë për të marrë veten nga pandemia COVID-19. Në qendrën klinike universitare të Kosovës, në biopsi, sipas tij, shërbimet kryhen brenda një ore dhe nuk ka listat e pritjes për rastet akute. Një progres të madh sa i përket listave të pritjes është shënuar në klinikën e gastroenterologjisë, ku sot brenda një ore realizohen procedura diagnostikuese, ndërsa rastet urgjente procedohen brenda ditës. Ministri Vitia foli edhe për sistemin informativ shëndetësor, për të cilin tha se është në fazën finale të studimit të fizibilitetit, ndërsa duke folur për listën e pritjes së shërbimeve shëndetësore, tha se janë arritur rezultatet e prekshme në këtë aspekt. Ministri Vitia gjithashtu njoftoi për investime në disa klinika, me konkretisht atë të onkologjisë, ku sipas tij kapin vlerën mbi 2 milion euro, por edhe në aspektet e tjera infrastrukturore të shëndetësisë. Informohu, sakt, drejt dhe shpejt. Radio Kosova.
Në Prishtinë u lansua projekti Institucioni për Barazin Gjinore, Kosova do të përfitojë nga ky projekt, sikur se dhe vendet e tjera të Ballkanit perëndimor. Pjesëmarrësit thanë se ky projekt do të mbështesë Kosovën përgjatë rrugëtimit dhe integrimit në BE, ndërsa u theksua se Barazia Gjinore duhet të përfshihet në të gjithë sektorët. Albana Bajrami. Në lansimin e projektit Institucioni për Barazi Gjinore, kryeministri Albin Kurti tha se qeveria është e përkushtuar dhe po punon për gjithë përfshirje dhe mundësi të barabarta për të gjithë. Ai theksoi se po punohet për parafrimin e kornizës e ligjore me atë të Bashkimit Evropian për të mos pasur asnjë pengesë drejt antarësimit, derisa shtoi se ky projekt ka për qëllim parafrimin e mëtejm të politikave të Kosovës me ato të BE-s për Barazi Gjinore. Jam optimist se do të arrijë të përvendësohet perspektiva gjinore me të gjitha proceset e planifikimit dhe të politikë bërgjësi. Kornizën ligjore krahas avancimit po e shoqërojmë politikat e dhura publike, rritje të cilësisë së shërbimeve publike, pavarësi ekonomike e financim të qëndrueshëm. Shefi sektorit për bashkëpunim në zyren e BE-s në Kosovë Johannes Metsen tha se marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe BE-s bazohen në marrëveshjen e stabilizim asociimit, derisa theksoi se kanë zbatuar një plan të veprimit për barazinë gjinore dhe veprimeve të jashtme 2021-2025. Me përbojën të ngjashme në shtetet e Ballkanit perëndimor do të kemi mundësi të tentojmë eksperiencat e tyre me tjera shtete të Ballkanit perëndimor dhe shtetet e Bashkimit Evropian. Projekti i BE-s ka tri shtylla: punën në institucionet shtetërore, punën me komunat, si dhe puna e misionit të Bashkimit Evropian në integrimin e barazisë gjinore. E në konferencën e dytë vjetore të Federatës Ndërkombëtare të Grave për Baçe Botërore, që u mbajt në Prishtinë, kryeministri Albin Kurti i rrëzuar për avancimin e rolit të grave në vendimarrje. Ai tha se po bën përpjekje për të rritur edhe më tej pjesëmarrjen e grave në institucionet e sigurisë. Avancim të rolit të gruas në shoqëri kërkuan edhe pjesëmarrësit të tjerë në këtë konferencë. Lajme nga bota. Liderët e vendeve të Afrikës kërkojnë bisedime të drejtë për drejta të palëve ndër luftuese në Sudan. Sipas tyre, dialogu duhet sjellë zgjidhje të qëndrueshme për krizën që për 2 muaj ka zhvendosur rreth 2 milion në persona. Gjulie Regja. Armë pushimet e një pasnjëshme në Sudan nuk kanë dhënë rezultatet e pritshme, megjithatë nisma të reja për dialog vijnë nga vendet afrikane. Kryesuesi i kuartetit rajonal për Sudanin u zotuat i vë ball për ball palët ndërluftuese me qëllim gjetje në një zgjidhje të qëndrueshme. Presidenti i Kenisë William Ruto prej disa javësh i ka bërë përgjegjës generalet për shkatrimet e mëdha. Military capacity. Kapacitetet ushtarake janë për të luftuar kriminelët dhe terroristët e jo fëmijët, gratë dhe për shkatrimin e infrastrukturës son, ka thënë Ruto duke i paraprirë nismës së fundit. Katërshja afrikane për Sudanin përbëhet nga Kenia, Etiopia, Somalia dhe Sudani Jugor. Të gjitha këto vende ballafaqohen me valën e re të refugjatëve nga Sudani. Nuk i kemi të gjitha ilaçet që na nevojiten dhe mjedisi ku veprojmë është i vështirë, thonë mjekët që trajtojnë refugjatëve gjatët në Etiopi. Si pas OKB-s, rreth 2 milion persona janë zhvendosur në 2 muaj të luftimeve ndërmjet forcave ushtarake të ullhequra nga generali Abdel Ale Burhan, që është në pushtet, dhe grupit paramilitar me lider ish shefin ushtarak, generalin Muhammed Dagalo. Parashikimi i motit. Në Kosovë, sot u mban në moti Vranëc dhe Merishe shiu, temperatura e më lartë shënon 22 gradë Celsius. Ishin këto të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion lajmësh. Faleminderit për vëmendjen.